Përshëndetje miq të nderuar, ajo që do të bëj sot është do të marr pak kohë që ti përgjigjem një pyetjes nga Hoxha i nderuar Shefqet Krasniqi dhe në fakt do të merr shumë kohë që ti përgjigjem gjithë asaj që ai thotë, kështu që do ta bëj vetëm gjysmën do t'i përgjigjem vetëm gjysmës së videos që është këtu sot dhe ndoshta ndonjëherë tjetër do të bëjmë atë pjesën tjetër. Është një video që ai e ka Shefqet Krasniqi e ka në internet. Tim që ai e bën një emision kështu pyetje përgjigje, edhe një pyetje që ka ardhur nga një shikues është lidhur me atë se është gjetur një Bibël në Turqi që është diku 1500 vjet e vjetër, edhe është kjo një prej shenjave të kiametit, edhe përgjigjen që Hoxha e jep thjesht dua të shohim se është shumë as pak historike, as pak e vërtetë, dhe besoj që do ta shihni edhe vetë përderisa i përgjigjem. Kështu që ajo që do të bëj është do ta ndëgjojmë këtu pjesë edhe do të ndalem do t'i përgjigjemi, do të shohim se çka më të vërteta është. Kështu që le të fillojmë me pjesën e parë këtu të përgjigjes. Tash së fundi thot në Turqi është zbuluar një ungjilli i vjetër 1500 vjet. A është thotë kjo prej shenjave të kiametit? Ja, nuk është prej shenjave të kiametit, jo. Çka ka çka prish puna, po çka ka rëndësi, është para 1500 vjet apo 1300 më shumë më pak. Më rëndësi është në konsenzus të krejt, të musliman të krishterë të krejt. Injili original nuk ka. Injili që shënon kohën e Isaut nuk ka. S'ka. Po edhe mas Isaut më njëherë nuk ka që shënon. Injil original Hoxha thot nuk ka. Edhe thot që gjithë pajtohen, edhe muslimanët dhe krishterë, që Injil original nuk ka. Tash nuk jam fort i sigurt se kur thot Hoxha ungjil original se për çka më të vërtetë ka fjalën. Por është vërtet që ne nuk e kemi ato fletat originale apo dërshkrimet e para originale në cilat ungjilli u shkrua. Është vërtet kjo, sepse janë mbi 2000 vite tash dhe letra zakonisht nuk qëndron aq gjatë, sidomos në kohët e hershme, kur s'kan mundur t'i ruajnë bash mirë. Por edhe pse ne nuk e kemi fletat originale, fletat e para ku ungjilli u shkru, kjo nuk do të thotë që ne nuk e kemi ungjillin original. Unë jam shumë i sigurt se edhe në Islam askush nuk e ka ungjillin original, kopjen e parë të Kuranit, askush nuk e posedon këtë. Por njerëzit i kanë kopju me njëherë dhe janë shpërnda këtë gjëra nëpër vende të ndryshme, dorë mas dore. Tash ne e dim që historikisht ungjilli u shkrua dhe pastaj u kopjua dhe u shpërnda shumë shpejt nëpër vende të ndryshme të botës, edhe sot në fakt kemi në përbot mbi 25.000 dërshkrime dhjatës re, cilat ekzistojnë sot në botë, si është nëpër muze të ndryshme. Disa prej tyre në fakt datojnë që nga shekulli i dytë. Kështu që edhe pse nuk e kemi kopjen originale të ungjillit, ku po fletat e para që ungjilli u shkru, nuk i kemi ato originalet në cilat Mateu shkrau, apo Luka, apo Marko, apo Luka shkruan, ne i kemi saktësisht fjalët që ata i shkruan. I kemi saktësisht fjalët që Mateu, Marko, Luka, Gjoni i shkruan e tjerë. Kemi gjithashtu përveç këtyre kemi shumë letra, shumë thënie të etërve të kishës që shkojnë që në fillim, shekulli i parë, i dytë, i tretë, të cilët i kemi thënie të etërve të kishës që ata predikonin, edhe kur i krahasojmë, ata e citojnë ungjillin që ata e kishin, edhe kur i krahasojmë është e njëjta me ato që ne kemi sot. Kështu që është gabim të thuash që ungjill original nuk kemi. Sepse ungjilli është fjala e Zotit dhe Zoti nuk lejon që fjala e tij të ndryshohet. Ai në fakt premton se qielli dhe toka do të kalojnë, por fjala e tij kur nuk do të kalojë. Kështu që
edhe pse është e vërtetë që nuk e kemi kopjen origjinale të Ungjillit, por kjo nuk do të thotë që nuk e kemi fjalët të cilët Mateo, Marku, Luka i shkruan, kështu që nuk është e vërtetë ajo që Hoxha thotë se Ungjill origjinal nuk ka, dhe ka shumë të krishterë që nuk pajtohen me Hoxhën, edhe pse ai thotë se të gjithë edhe krishterët dhe muslimanët pajtohen për këtë gjë, kështu që është gabim ai këtu. Le ta ndëgjojmë pjesën tjetër tash. Sepse presioni i madh nga bizantinët, nga ushtria, policia bizantine, me komsit të mbretët bizantin, se atë kishte Konstantinopol, atë kishin Konstantinopol, kishin qendrën, Kutsi Sherif ishte me komsin, Jerusalem, Palestinë, dhe prej tina, atje kanë mushmenën jahudit me riftu Isaun, me një kemi mytë, pa marrë leje dhe pa informue bazën kë poshtë. Si që ndëgjuat, edhe ndoshta nuk jam duke e kuptuar bashkë mirë, sepse është pak e vështirë për ta kuptuar këtë në video, por si që duket Zoteri Krasniqi mendon se Jezusi dhe nxënësit e Jezusit jetuan apo ekzistuan në të njëjtin kohë me perandorinë bizantine. Por edhe pse perandoria bizantine ishte si një vazhdimsi e perandorisë romake, perandoria bizantine nuk u formua deri në mesin e viteve 300 mbas Krishtit. Kështu që nuk e di pse ky thotë që mbreti bizantin filloi ta përndjej Krishtin, apo njerëzit e benden ato që ta përndjej Krishtin. Kështu që as Jezusi, as ndjekësit e Jezusit nuk u përndëqën nga perandoria bizantine, sepse kjo perandori nuk ekzistonte deri vonë, nuk u formua deri 300 vite më vonë. Ata ishin përndjekur nga perandoria romake, edhe ndoshta kjo i ka përstjell Shefqetit, edhe ka mundësi që ka gabu, por ishte perandoria romake e cilët i përndeshte Jezusin edhe nxënësit e tina. Edhe Bibla na tregon këtë shumë qartë, kështu që kur Bibla tregon historinë se çka ndodhi, nuk përmend perandori bizantine, por perandori romake, vetëm ndeshta ta sqaroj këtë pak. Dhe të vazhdojmë. Pasi sa ngrit në qiell nuk arriti me mbyt, që ka thonë Allah, wa ma qatalu wa ma salibu, lakin shubbiha lahum, i është përngjatin, as e kanë vra, as e kanë gozhdu, kryqëzu. Filloi ndjekja i udhëtarëve të Isaut. Dhe udhëtarët e Isaut edhe ashtu nuk ishin shumë, veçanti nxënësat e ngushtë afër tina, nxënës të afërt, që kishin marrë dije prej Isaut, kishin marrë Injillin, është ka përdorur për to kopën, shefen. Dhe kaloi një kohë. Dhe ata kur fillon me shënua Injilat, për mendjes vetë, për këtu, që ka mujt me, deri që të hahet. Është shumë interesant, si që ndëgjut edhe vetë. Zoteri Krasniqi flet këtu për kohën mbas Jezusit, edhe thotë që filloi përndjekja e udhëtarëve të Jezusit. Edhe Hoxha pranon se këta ishin nxënësit e Jezusit, të cilëve Jezusi u kishte dhënë Ungjillin, edhe pastaj thotë që këta nxënës hupen, u zhdukën. Por apo si thot u fshehen. Po sinqerisht më vjen keq, por kjo nuk është as pak e vërtetë. Nuk është as pak e vërtetë. Bibla na tregon saktësisht se çka ndodhi më njëherë mbas largimit të Jezusit nga kjo tokë. Këta dishepuj apo nxënësit e Jezusit në fakt jo që u mshefën, por u shpërndan edhe e shpërndanin Ungjillin, dhe në fakt e ndryshuan gjithë botën pothuajse me Ungjillin e Krishtit, me Ungjillin që kishte dhënë Jezusi. Këta u shpërndan në vendet ndryshme, edhe folën për Ungjillin, edhe filluan kisha të ndryshme në vendet ndryshme në perandorinë romake. Kështu që nuk është as pak e vërtetë që këta u fshehen. Bibla na tregon këtë, historia na tregon në fakt. Nëse thjesht lexon pak histori se çka ndodhi me nxënësit e Jezusit mbas largimit të Jezusit nga kjo tokë, edhe e shef që
historia dëshmon që këta ishin njerëz që nuk u fshehen as pak, në fakt po morën guxim të madh dhe e shpërndan ungjillin nëpër gjithë perandorinë romake. Po u përndeqën edhe u larguan për shkak të përndjekjes, u larguan nëpër vende ndryshme, Perëndia e përdori këtë përndjekje që këta ta ndajnë ungjillin nëpër vende të ndryshme. Për kur nuk u fshehen. Në fakt ata vdeqën e dhanë jetën e tyre duke dëshmuar për Krishtin, ata me plot guxim predikuan ungjillin e Krishtit në për shumë vende të ndryshme. Kështu që nuk është e vërtetë që ata u fshehen. Edhe Bibla edhe historia e dëshmon këtë gjë. Vazhdojmë me një pjesë tjetër. Por, me ardhen e Konstantinit në pushtet, i cili ka ndërtu Konstantinopolin, e që thuhet se ka qenë i lirë shqiptar. Dhe e ka majt tubimin të kishave, se këta i kanë tubimin të kishave të Krishteret. Në vitin 325. Çdo mund i udhëtarëve të Saut ka dështuar. Edhe ata prifta, të cilët janë edukuar në frymën e nxënësave të Isaut, pasuesve të Isaut, havarini që Kurani, nxënësave të Isaut, dhe kanë qenë prezent në mbledhjen e madhe që ka përfshi përmi 2100 veta, prifte, murga, njerëz të mëdhej në perandorinë bizantine. E kanë qenë brana atë mbledhje, në kryme me mbretin Konstantin, edhe ata më u mundën dhe u persekutun dhe mbyll goja dhe nuk zofti kush me cilë gojnë për tyne, më dhe likvidun. Mbeti ideja e çka që është sot, se Isa është biri i Zotit, se kryqi do të favorizohet, edhe kryqi bëhet zyrtar dhe ndryshon mësanet. Kjo ndoshta është pjesa më interesante që thjesht e tregon se Hoxha ose nuk e ka lexuar historinë as pak, ose thjesht ju ka pështjell diçka. Por këtu Hoxha thot, do thot ka lënë nga koha e Jezusit, të nxënësve të Jezusit tek viti 325 dhe flet për këshillin e Nikeas që ishte në fakt në krye me Konstantinin. Edhe thjesht për ta përmbledhur ajo çka Zoteri Krasniqi thotë këtu, apo ajo çka ai është duke argumentuar këtu, është se gjëja se në këtë këshill u vendos se Jezusi është Zot. Apo në këtë këshill, mbasi ata votuan, vendosën që Jezusi është Zot apo biri i Perëndisë. Edhe ky thotë se Konstantini dhe këshilli i Nikeas, që u mbajt në vitin 325, zyrtarisht vendosi se diçka që ishte kundër dishepujve të Jezusit. A është kjo e vërtet? A është kjo çka po thot Hoxha e vërtet? Fakti është që nuk është as pak e vërtet. Dishepujt e Jezusit shumë më herët se Konstantini në vitin 325 dëshmuan se Jezusi është Zot. Në fakt, kjo është arsyeja pse ata u përndëqën dhe u vrojnë. Kjo është për shkak ata u përsekutuan nga perandorët romak. Pikërisht për faktin se ata dëshmonin se Jezusi është Zot. Historia na thotë se shumë të krishterë në shekullin e parë u vrojnë, ju prejnë kokat, u kryqëzuan, sepse ushtarët romak i zënën dhe ju thënë atyre dëshmoni se Cezari është Zot, dhe të krishterët thënin ju, ne besojmë se Jezusi është Zot. Kjo është pse u vrojnë, për ndjekjet ishin shumë të mëdha në shekullin e parë, me njëherë mbas largimit të Jezusit. Dhe arsyeja pse i vresnin këta të krishterë ishte pikërisht fakti se këta thënin që Jezusi është Zot. Kështu që ideja se Jezusi është Zot nuk u shfaq për herë të parë në këshillin e Nikeas. Apo nuk u vendos aty se çka Jezusi është. Dishepujt e besuan këtë gjë. Pietri, apo njëri prej apostujve të Jezusit, dishepulli i Jezusit, u kryqëzua nga perandori Nero dikon rreth viteve 60, ka fundi viteve 60. Edhe historia thotë se Pietri u kryqëzua, e morën që ta kryqëzojnë, edhe Pietri tha më kryqëzoni me kokë të poshtë, sepse unë nuk dua të kryqëzohem, nuk jam i denjë të kryqëzohem sikur Zoti im, Krishti.
Do të këtu shohim Pietri dëshmon që të dyja, vdekjen e Krishtit edhe ai dëshmon si besonte se Jezusi është Zot. Kështu që nuk është as pak e vërtet ideja se hyjnia e Krishtit për herë të parë besua në vitin 325 në Këshillin e Nikeas. Ajo që ka ndodhur në Këshillin e Nikeas është Konstantini ishte një udhëheqës politik. Ai dëshironte paqen në perandorinë e tij, edhe në kohën e tij në vitet 300, fillim të viteve 300 u ngret një grup heretik, arianizmi që është quajtur, edhe thoshte që Jezusi nuk është hynor, ai është vetëm nuk është Zot, është vetëm njeri. Edhe kjo është filloi që të shkaktoi përçarjen e perandorinë romake dhe Konstantini, ai jo që kishte interes shumë, në fakt shumë krishterë nuk besojnë që ai ishte besimtar i Krishtere. Ai interesi i tij ishte që perandoria e tij mos ndahej. Kështu që çka bëri ai është i thirrri të gjithë udhëheqësit e kishave edhe i tha le ta shohim, le ta vendosim një herë për gjithmonë se çka është e vërteta, çka është e vërteta. Atij si ka interesu se çka ata vendosin, vetëm ka dashur me kuptu se çka duhet të jetë vërtet, çka është e vërteta. Edhe kur këta udhëheqësa të kishës vinë, këta mblidhen së bashku edhe dëshmojnë se Jezusi është Zot. Tash ky hoxha thotë që mbi 2100 vetë morën pjesë. Dhe kjo tregon që hoxha në fakt nuk ka lexuar historinë. Konstantini i ftën dikun afër 1800 vet, 1000 nga lindja dhe 800 nga perëndimi, por vetëm diku afër 300, thuhet që 316 vet marrin pjesë. 316 vet marrin pjesë. Edhe në fakt mund ta lexoni këtë edhe vet, ju vetëm më besoni mua. Kështu që nuk është vërtet 2000 vet, 2100 vet nuk kanë marrë pjesë në këtë këshill, edhe ajo çka këta udhëheqës vendosin është që le ta shohim se çka është besuar që nga fillimi, çka është besuar që nga çka kanë besuar nxënësit e Jezusit, çka kanë besuar vetë, çka kishte predikuar Jezusi, edhe vendosin që kjo është çka është besuar që nga fillimi, çka është besuar që në fillim, që në shekullin e parë, se Jezusi është Zot. Ta çoj vetëm një pjesë të vogël, se kam edhe diçka për të thënë dhe do ta përfundojmë. Nëse është rujt dikun diçka, kjo është 1500, domethënë në përplas periudhë hala më herët. 1500 vonë. Por nëse është diçka e vërtet, kjo jep me kuptu se nxënës pas nxënësi, që ka mujt me majt men, fene shëndosh të Isaut, që ka mujt me majt men, ka shënu diçka. E prej tyre është rujtur edhe pa ato, që në shumë, që të quaj, si versete, fjali, versetën e themi në Kur'an ajete, të cilat tregojnë qartë se Isau është rob i Zotit dhe i dërguar i tij. Dhe kjo ka qenë mendim shumë i fortë, i cili është thënë edhe mbrana në mbledhjen e madhe që është marrë, që thash pak më herët 325. Por vetëm 330 vetave që kanë qenë, ka thënë Isa ka qenë biri i Zotit, kanë thënë për trinin, vetëm ta 330 i ka marrë Konstantini edhe i ka thënë, ordoni ju që ka po doni, unë jam me juve. Krejt tjetër në kundra, edhe po ata nuk ishin një grup, një gojë. Ishin mendime të ndryshme. Por mesin e këtyre mendimeve tjera është edhe mendimi se Isa është Abdullah, është robi i Allahut. Isa është njeri, Isa pejgamberi i Zotit, nuk ka të bëjë me punë shejtërie kur gjë. Isa njeri i Zotit. Okej, do të dalem me kaq sot, por vetëm edhe një gjë e kisha lut. Nëse Shefqet Krasniqi e sheh ndonjëherë këtë video timen, thjesht lexo pak historinë se çka ndodhi mbas vitit 33, mbas vdekjes Krishtit deri në vitin 325. Lexo edhe shikoje se çka është mendimi primar, kryesor lidhur me Krishtin. Do ta sheh vetë që udhëheqësit e kishave të hershme predikonin që Jezusi është Zot. Jezusi është biri
I Perëndis I cili erdhi në këtë tokë. Jezusi është hynur. Ky është mendimi primar gjatë asaj kohe. Si thash, në vitin 300, ka fundi viteve 200 e 300 fillen të ngrihet kjo herezia. Një mendim tjetër se gjë se Jezusi nuk është Zot. Por në fillim, parë parasysh kanë shikën dishepujt e Jezusit, u vranë për shkak se besojnë që Jezusi është Zot. Pastaj kemi edhe njerëz të dhënësve të kishave, më një herë pas dishepujve të Jezusit që predikojnë, që edhe I kemi sot predikimet e tyre. Në fakt unë kam 2 libra me plot predikimet e tyre se çka ata predikojnë shekullin e parë, shekullin e dytë. Edhe shohim që vazhdimisht e predikojnë hynin e Krishtit. Ai thotë që vetëm 330 vet u pajtuan me mendimin se Jezusi është Zot, të tjerët ishin kundër. Po si thash, fakti është as 330 vet nuk kanë qenë aty. Kanë qenë vetëm 316. Vetëm 316 vet që kanë marrë pjesë në këtë këshill. Në fakt, e vërteta është që vetëm 2 vet, vetëm 2 pjesëmarrës nuk pajtohen me idenë se Jezusi është Zot. Gjithë tjerët thonë që kisha që nga fillimi nxënësit e Jezusit kanë predikuar se Jezusi është Zot. Ky është fakti. Mund ta lexoni gjithë. Shkoni në internet dhe kërkoni këshilli I Nikeas. Sidomos ju që flisni anglisht. Edhe shiqeni që fakti është se nga 316 që morën pjesë vetëm 2 thënin që Jezusi nuk është Zot. Kështu që kur e bëjmë pyetjen se çka në këtë këshill kur Konstantini I thirri këta njerëz që thjesht pajtohen me një mendim të vetëm dhe ai tha, "Okej, më tregoni se çka është e vërteta." Gjithë u pajtuan se Krishterët e hershëm, ndjekësit e Jezusit, vetë Jezusi kishte predikuar se ai është Zot, edhe nxënësit e tij kishin thënë që Jezusi është Zot. Kështu që fakti është se në këtë këshill udhëhecët e kishave vendosën se ajo çka Ungjilli thoshte, ajo çka apostujt, nxënësit e Jezusit besuan dhe predikuan është se Jezusi është Zot. Edhe Konstantini u pajtua me ta. Konstantini si ka interesu kush fiton, sepse ai nuk ka qenë I Krishtere, vetëm ka pas dëshirë që të ketë paqe. Ai ka thënë kush do shumica që vendos do të jetë e vërtet, edhe shumica 314 udhëheqës kisha besojnë dhe mendojnë që Jezusi është Zot, vetëm 2 nuk pajtohen. Okej, kështu që e shohim që Zoteri Krasniqi nuk e njeh as pak historinë se çka më të vërtet ka ndodhur. Ose ndoshta ka lexuar libra që e kanë shtrembruar historinë e vërtet kishës, por kisha e hershme dëshmon për hyjnin e Krishtit. Nxënësit e Jezusit u vranë për shkak se besonin se Jezusi është Zot. Kaq sa për sot. Ju faleminderit dhe Zoti ju bekoft.